Studentët e vitit të parë të degës gazetari komunikim të Universitetit të Shkodrës kanë sjell disa tema të përzgjedhura dhe të shkruara nga vetë ata, duke I prezantuar përpara një jurie të larmishme. Pedagogja që ullhesh këta student, Valbona Karakaçi, thotë se studentët sollën disa tema të forta dhe aktuale, me të cilat I kemi në përditshmërinë tonë. Padyshim që kjo është një përvojë që formson të ardhmen e tyre, sepse në këtë skenë bashkohet auditori me përvojën praktike, bashkohet mendimi kritik me audiencën, bashkohet pasioni me objektivitetin. Personalisht më ka bërë përshtypje përpjekja për të zgjedhur tema të goditura, siç ishin ato të teknologjisë e informacionit, tema që lidhen me lëvizjen për emancipim, sikundër edhe tema që kanë bëjnë me reflektimin mbi suksesin dhe dështimin në jetë. Ngelet balafaqimi me tregun e punës dhe universiteti është këtu për t'i ndihmuar. Kjo përballje e parë studentëve që aspirojnë gazetarinë, si në vëmendje shpreh pedagogja Karakaçi, sfidën e një tensioni dialektor mes veriut dhe gjuhës standarde. Kemi nevojë të reflektojmë mbi mangësi të vështira për t'u korrigjuar nga arsimi I lartë universitar e nga një herë edhe fenomene të cilat janë tipike për veriun e Shqipërisë mbase. Të tilla janë tensioni mes dialektit dhe standardit, e pam erdhi qartë në dilema mes një gjuhe hibride. Është një dilemë që duhet ta zgjidhim si shoqëri. Një prej antareve të jurist, gazetaria Merita Çoba, vlerëson temat e përzgjedhura nga studentët. Mbani shumë përshtypje. Tematika e të gjithë monologjeve apo pjesëve që studentët lançojnë në skenën e tyre. Besoj se është një ndjeshmëri shumë e madhe ndaj problemeve më thelpsore të kohës dhe kjo I bani ata që të jenë shumë komunikues. Besoj se ky hap është hapi I radhës për të vazhduar me projektet të tjera. Suksese. Kjo përballje e studentëve të vitit të parë të gazetarisë në Universitetin e Shkodrës me jurinë e përbërë nga gazetar, aktor e ekspert të artit, është kthyer në një traditë duke u zhvilluar çdo vit.